Ervina, cilat janë detajet rreth seancës gjyqësore të mbajtur ditën e sotme dhe cilat kanë qenë dëshmitë e tre fëmijëve, ndaj të cilëve masa e sigurisë arrest me burg është dhënë ditën e sotme nga gjykata? Përshëndetje, ka vetëm pak minuta që ka përfunduar seanca gjyqësore, ku kanë dalë përballë gjykatës tre fëmijët e familjes Meta që akuzohen për vrasjen e më pas groposjen e babait të tyre në datën 10 shkurt. Shpëtime Pitaku, gjyqtarja që ka drejtuar seancën, e ka cilësuar të lishëm arrestimin e tyre dhe ka vendosur për të tre që duhet të vazhdojnë të qëndrojnë në burg. Nga ana tjetër, në pretendën e saj, Suela Beluli, prokurorja, ka pasur një ndryshim në raport me Hygerta Metën, duke cilësuar që nuk ka qenë aktive në veprimet e kryera, prandaj mbi të rëndon vetëm një akuzë, pra jo bashkëpunëtor në vrasje, por vetëm fshehje dhe azgjësim i kufomës. Pastaj të tre personat e akuzuar, që janë në të njëjtën kohë vëllezër dhe motra, kanë dhënë deklarimet e tyre ku ka pasur përsëri një rikësim në ato që është deklaruar fillimisht. Ka qenë 24 vjeçari Justin Meta që ka folur i pari dhe ai ka thënë që nuk duhet të flas unë, por duhet të flas personi që ka kryer krimin, duke shtuar më tej që ka qenë motra që ka qelluar ndaj tatit dhe jo ai. Megjithatë, nuk ka mohuar konfliktet e vazhdueshme me babain, të cilat janë përforcuar edhe nga dy të akuzuarit e tjerë. Për sa i përket Hygerta Metës, ajo si shkak, si motiv të krimit, përsëri ka pasur martesën, pejesën me mblesëri që e ka kundërshtuar dhe si pas rëfimit të saj, fillimisht i është thënë në muajnë djetor nga jati dhe ajo nuk ka pranuar dhe është përsëritur situata në muajnë janar. Si pas Hygerta Metës, gjatë gjithë kohës kanë qënë të kërcënuar dhe ka pasur dhunë në familje, ka pasur frikë të denoncoj, sepse mundet të përbalëshin me faktin që jati do të paguan të dikë ose do t'i briste vetë ata, dhe si pasaj, episodet e dhunës në familje kanë qënë të vazhdueshme. Në raport me ngjarjen, ajo e tregoi shumë gjakftot, duke përmendur faktin që i shkojnë në mend ditën e njëjtë të planifikonte të këtë ngjarje për ta vënë në zbatim planin vetëm dy ditë më vonë, pra ditën e shtunë, kur jati është kthyer nga puna. Ka pasur në fakt kontradita në rrëfimin e saj, sepse ajo tha që ishte i shtrirë, une e thira, dhe kur më pa me armën në dorë, më tha çfarë bën me atë armë, nuk u trëm, nuk u friksua, e më tej unë e qëllova. Kështu ka qënë rëfimi i Hygerta Metës që ka mbajtur të njëjtë linjë në fillim të seancës dhe e ka vazhduar këtë duke ju rikthyer asaj që ne thamë. Ndërkohë prokuroria nuk ka pranuar të ripyes Justin Metën dhe të akuzuarit e tjerë, kjo për shkak sepse ajo ka thënë që shumë herë janë ndryshuar deklarimet dhe përsëri do të përsëritej e njëjta situatë. Për sa i përket djalit të vogël të familjes Amarindo, ai është mjaftuar duke thënë që nuk ka qenë i pranishëm momentin e ngjarjes, ka treguar një episod që i ka kërkuar tati të mos fejojë motra, por sipas tij momentin që ka diskutuar për tatin për këtë gjë, ai është larguar, i ka hyrë për makinës dhe është larguar. Pas kësaj, trupi gjykuës është tërhequr për të marrë vendimin, duke vendosur atë që mund tashmë lart arrest me burg për të tre të akuzuarit, ku rithekstoi Hygerta Meta është rikthyer në variantin që është ajo autoria e krimit. Megjithatë, kjo nuk përfshihej në pretendën e prokurorës dhe deri këtë moment arrest me burg është për Hygerta Metën pavarësisht deklarimeve që ka bërë tati për fshehje dhe asgjësim të kufomës. Ndërkohë, Ervina, tre fëmijët e 49 vjeçarit ndaj të cilëve është dhënë sot masa e sigurisë së arrestit me burg, sa vite burgim rrezikojnë, nisur nga akuzat e deritanishme, por edhe mënyra se si ngjarja ka rrjedhur. Atë duke patur parasysh faktin që ka deklarime kontradiktore të tyre, atëherë në varësi të kësaj të duhet të fokusuar te akuzat përfundimtare që do të kenë. Megjithatë, më i rënduari sipas akuzave të paraqitura nga prokuroria figuron Justin Meta, por duke qenë se ai e ka kundërshtuar autorsinë sot, mund të ndodhë që më tutje me riformulimin e akuzave
të rindër të ngjarje, sepse Jugirta Meta ka ripranuar të ngjarje. Duke i referuar pastaj kodit penal, të gjitha këto do të ishin me dënime maksimale, që ka do të thotë 25 deri në 30 vite për Jugirta Metën, nëse marrim të mërshëm faktin që ajo është autore dhe do të shtohet dhe kjo akuz, sepse me akuzën aktuale që ka në pretendën e prokurorisë, kemi të bëjmë vetëm me shenjë dhe azgjistim të hukomës, më te për vëllezërit e tjerë, pra për Amarildon ka më pak le të themi pesh akuza, sepse ai nuk ka qenë i pranishëm në momentin e ngjarjes, ndryshe nga Hysen Meta dhe Jugirta Meta, e më te Hysen Meta deri në këtë moment rezulton sipas prokurorisë dhe autorin ngjarjes, çka do të thotë që mundet që të marrë dënimin maksimal. Por në bazë të deklaratave të sotme, përsëri kemi të bëjmë me një ngjarje që ka ndryshuar rrjedhën dhe ka kontradikta në deklarimet e të akuzuarve. Të kuptoj, por Ervina, ka që vështirë është nga ana hetuesve që të përcaktojnë nëse ka qenë Jugirta Meta ajo e cila ka qelluar ndaj babait të saj apo i vëllai Hysen Meta, pasi ne kujtojmë që edhe drejtuesit e lartë policisë Durrësit disa orë pas ngjarjes janë shprehur se është Hysen Meta, djali i madh ndër tre fëmijë të cilët akuzohen për vrasjen e babait, që dyshohet si autor i krimit duke përjashtuar Jugirta Metën. Me sa duket më tepër se sa e vështirë rezulton e tillë situata deri në këtë moment, sepse ashtu siç e përmendët edhe ju, drejtues të lartë të policisë së Durrësit kanë përmendur faktin që është gjetur predhat në divan, është gjetur te kush e ka kryer qitjen, është bërë edhe ekspertiza mjekoligjore që ka vërtetuar faktin që është vrarë me 4 plumba krye familjari, ka do të thotë që deri në këtë moment ka paqartësi dhe hije për mënyrën se si ofrojnë vetë fëmijët e viktimës në ngjarje. Të kuptojmë, mirë Vina, unë të falenderoj për informacione që ke ndarë me ne rreth kësaj ngjarje të rëndë, të cilën ne kemi rikthyer në vëmendje për zhvillimet e fundit të rreth saj. Të përshëndes. Faleminderit ju.